Olha, këtu jam bashkë në studio me të dashur, tani është koha për mysafirin e parë, do të flasim për një shfaqje që do të jepet sot premier, është shfaqja Psikoz, e cila do të jepet sot në Barabar, e cila është nga regjisori Endrit Gashi. E kam kënaqësinë që kam të ftuar Endritin, do të flasim për detajet e kësaj shfaqje. Shfaqja do të jetë një kamertel, e cila do të luhet nga aktorja Arnora Ademi, edhe do të luhet shfaqje që luhet mes publikut. Kështu që për këtë detajet kemi me fol bashkë me Endritin, që ne kam në studio. Mirëmëngjes Endrit. Mirëmëngjes Elbina. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për mundësinë që m'a dhat për me shpreh sot për premierën edhe krejt procesin se çysh ka ardhur sot. Po gjithsesi, knatësia është e jonja, po flasim pak për shfaqjen. Çfarë do të ketë fillimisht shfaqja, çfarë pritet me pa publikut sot? Fillimisht, këtë shfaqje, në fakt këtë vepër, e ka shkru Sarah Kane, një regjisore teatrit të cila është linë në Angli, edhe prej gjendje stranë psikologjike që e ka pasë edhe depresionit, në 448, në basi e ka shkru këtë vepër, e ka varë vetën në spital, ku ka qenë një toaletë, në lisët këpucave e ka vjerë vetën në derë, që s'ka pas mundësi tjetë të qysh. Edhe, në më thonë, është një vepër ashtu e ranë, kështu me marë për me bo, po këmë dashë me sfidu vetën pak, se 4 vjetë veç Shakespeare, edhe veç këmë dashë pak jashtë me dalë aty në kërnizave që i ka dhonë fakultete, edhe dhere mësot prej një muje gjysë prova që jemi, ka një rezultat shumë i mirë. Qysh kanë qenë provat? Ke qenë i knaqër me provat? Provat mirë, ka pas probleme që gjithkush has gjatë ditës, kemi edhe pun tjera, nuk i kemi veç një provë për një shfaqje ose qa po di. Mandeja, ne si Akademia Artëv, fakultet, studentat, nuk e ka një hapsir ku mujnë me pas ashtu all the time dë vetën për me u fokusu që atë për me punu. Ashtë kjo vështirë për juve me realizu shfaqje të mirë? Po, se prej vitit parë dhe me thonë, na vetë se i bojmë shfaqje gjdo fund vetë për me kalu në fazën tjetër të fakultetet. Edhe, du më thonë, është problem se nuk financën ministria, nuk të shtymë para si një student i ri ose si një e ardhë me re venet, veç, du më thonë, nuk merët ma të farë pune nëse edhe në që ti e student edhe, veç nuk e bënë asë një hapë. A keni apliku ju për shambull në ministri me marë ndim prej tyre? Kemi apliku zdisa herë, po veç... Nuk keni pas përgjigja? Nuk keni pas përgjigja asë njëherë. Unë personalisht të më bëha dhe ankes tash këtë projekt që jëmë të bo, në Psikoz, veç nuk më ka aprovu edhe ankesa, veç nuk më ka dojnë asë njëherë se për qëfar arsye cilat kanë qenë gabime që në nuk këmë ujtë me arritë dhe marë qatë projekt në Ministri. Po si do që tjetë, është një sen që unë e këmë dashtë prej vogëlë edhe financona vetë dhe që ka do që mëjë të pakten me arrit një produkt final në mirë. Po i shohim, gjërsa po flete, po i shohim edhe fotografit në ekran të provave. Shfaqja Psikoz 448 që ka ebrin e plot, është një shfaqje kamertale. Mundosh më na të regu për krejt publikun se qka është shfaqja kamertale për krejt ata që nuk i di? Për kejtë ata që nuk i dinë, shfaqja kamertale është ku aktore ka raport direkt me spektatorin. Jo si shembull në teatër, kur skena është pak ma largë edhe i mandeja nisim publiku, po publiku është rrath edhe aktore është në mes. Qka do që ka skenografi është në mes. Edhe rrath qasaj, do më thonë, e bën krejtat që më thonë ritualin
proceset, provave derisa i ka bo, mësimi, tekstin, mandeja, lojen, që e ka edhe me publikun. Mm-hmm. Është më e vështirë kjo për aktoren? Po, është shumë më e vështirë edhe për aktoren, po edhe për mu si regjisor në të ardhmen, është pak stresuese, mm-hmm. se nështë kejt nuk mujnë me akceptu gjendjen emocionale të aktorit, mm-hmm. gjendjen psikologjike, mm-hmm. se ka shumë të rënume në personaj. Mm-hmm. Edhe veç nështë nuk kom hasë asë njëherë, po mundet me kona dhe nështë shumë jo e pranushme për disa persona, për ardashësit është gjithmonë qka do që pa. Bohet. Mm-hmm. Ndreta, e bën ma të vështirë realizimin e një shfaqja monodram, që është vesh një aktori përfshi? Po, e bën ma të vështirë, e bën ma të vështirë nështë për aktorin, mm-hmm. Se është në kohë në skenë. Mm-hmm. Edhe nuk ka shembull hyrje, dalje, që munën pak pauza me pas, pa. Dheri sa të ndrohet një kostum, se ndrohet një personaj ose një qapudi. Mm-hmm. Monodrama është pak më e rënë edhe për regjisor, në fakt, për ata që veç e din kështu sakt. Pa. Që realizojnë kësi shfaqja. Që realizojnë, nështëta nuk është shumë e rënë, ama për ata që është hera parë për mu që unë e bëjmë monodram. Po, është hera parë për ty që e bëjmë një monodrama. Një monodram, mm-hmm. Gjithmonë këm pasë me aktor shumë, mm-hmm. 10, 15. Vitin e tretë, i këm pasë dikun 14 aktor. Kush e është kanë... më e fështirë më marë me një aktor të vetëm se sa po, me 14-15? Po, shumë më e fështirë me një, se që ati du më thonë kemi abo venin gjithë konë skenë. Kemi shrydzu skenën me ta që më thonë edhe një birë të minit nëse duhet, uh-huh. këmi abo që aty, abdim për me shti që aty. Po. Me 14 aktorë është ma letë, se uh-huh. mund është me kam uflu. Së cilin e vendosë. Së cilin e vendosë, ma ndej edhe lojen që ata e bojnë, uh-huh. bëhet ma atraktive. Uh-huh. Monodrama mundet me kohën pak edhe monotoni uh-huh. për publikun, po. Nëse është veç të në kohën skenë, ose veç nëse i ka levizet e njejta, du të me gjithë gjdo levizet e ndryshme për mësë mu bo më në tonë publiku edhe në ukna që të i këqyrë. Sa do të gjasë shfaqja sot që do të jepët premier? Një orë. Një orë. Po. Ok, do të ketë bileta për marrë jo, po shfaqja? Jo, kjo shfaqje free. Është e hapër për publiku, po. Na? Ok. Kërdo që mundet me ardhë nëse është ka interesim edhe e donë artin, teatrin, mm-hmm. mundet me ardhë pa probleme. Okej. Okay. Cila është veçantia e kësaj shfaqje që për shembull sot krijet ata që po na përcjellin, mm-hmm. pse duhet më ardhmë pa këtë shfaqje? Po besoj që kohëve të fundit nuk është u bë shfaqje. Mm-hmm. Ka ra pak kështu interesimi edhe prej njerëzve jashtë, edhe prej njerëzve që merren me art. Mm-hmm. Nuk janë të bë. Kohëve të fundit nuk e di kur e kanë pani shfaqje. Po menoj, nështë ta para një muja, mm-hmm. edhe veç nuk është u bo ma. Mm-hmm. E kam të qef më konë kështu mos të trejavë. Mos interesimi duanshëm, po duhe dhe nga qytetarët edhe... Po, fix që ashtu. Mm-hmm. Ok, nësa ora do t'ja për shfaqja sot? Në ora 8. Në ora 8 në Mbrëmje, sot mund dhe më ardhë edhe me përcjellë premierën e shfaqjes Psikoz 4:48, krejt ata që jënë të interesu me pa një shfaqje të mirë. Po e në drejt pasoj shfaqje i të punu në diçka tjetër, që do të kemi? Unë edhe faktikisht punoj edhe në punë personalisht kështu jashtë artit. Mm-hmm. Faktikisht është produksion mm-hmm. në Onima, mm-hmm. e cila merret me reklama, në Imagine Films, po ashtu është për videoklipe, edhe aty punoj që gati një vjetë. Mm-hmm. Që më bjenë paka shumë edhe botën e filmet pak. Mm-hmm. Ashtu, nuk është që e një shumë se nuk më ka ra me pas najherë, naj film e bojë, mm-hmm. se diqka. Po tash më se jam me një produksion, ka edhe filma që bojnë, reklama, videoklipe. Po të duket më ndryshe bota e filmit, videoklipit, më ndryshe se shfaqet? Po, që atë fillim ja pat njësë shumë më përqy filme se shfaqet, mm-hmm. edhe nuk e desha tani
ndajsha menën, morë më s'kom nga bu, unë s'kom shku në teatr, apo kupten? Nështë ta e më kom për film, se s'kom ka ka dhuna i kosh, po jo, prapë teatrin. E zgjedhë teatrin, a? E zgjedhë teatrin, gjithmonë, kuda, s'moj. Okej, ndrejt, faleminderit shumë për kredet tuajat, na po turojmë suksese. Suksese sot në premierën e shfaqjes, e suksese në projektet e tjera, pa dyshim që kemi u pa dhe i rave tjera me projektet e reja. Faleminderit edhe ty, faleminderit edhe gjithë stafit. Faleminderit.